Na ndiqni në kanalin tonë YouTube duke bërë subscribe. O Mateo nuk të le babai. Babai Mateo së rënqesë të gjithë, më ka ngelur peng, ta shikoj edhe një herë dhe... Babai Mateos po mbled firmat e gjytetarve për varjen e Klodian Çalamanit, i cili masakroi 8-vjeçarin. E futën edhe babain, thotë ati 8-vjeçarit, ndërsa më pas ai thërret me zë të lartë dhe një premtim: "O Mateo, nuk të lë babai." Më ka ngel merak, e nisi çuni për të bler buk, shkoi çuni i mori bukën dhe ja çoi atje, edhe të ma vrasi, vetëm kjo më ka ngel gozhd. Të vdes unë, vetëm dua ta shikoj, të vdes tani dhe të shikoj çunin atje ku është, të vdes tani, nuk e dua jetën, unë sikur jam i vdekur, nuk di ça të them më. Këto janë fjalët e babait të Mateos. Për më shumë, klikoni në video tona të reja.